Ky është fshati Kotradiq, një fshat i madh, por me probleme infrastrukturore. Këtu derdhën ujrat e zeza në mungesë të rrjetit të kanalizimit. Sa i përket ujrat e zeza, ne kemi shumë probleme. Për momentin edhe po shihet, qysh janë, jemi në problem se nuk kemi ujë hala me zgjedhja çështje. Këtu i derdhën një çit kanal, por ky tash për momentin peqëtyre e ujrat të shiut çarkullon. A dhe si ndalën shinat, kënë ndalët. Atëherë është problemi shumë ai madhë. Pse? Pse hernat, shlon, i ki probleme, se s'ka ujë, se këta përcelet në për tokë, në fush nalët ta. Nuk është citu në kurkon. S'kemi kanalizim, kemi qëto probleme. Këto shtylla elektrike janë shumë të vjetra. Banorët tregojnë se ka pas raste kur janë rrezikuar nga djegjet e shtëpive, por edhe gjësendeve të tjera. Problemi jonë me rrim është linija prej trafos re tash këtu e dhe këtë e shpija mram atje ku banojmë ne, në shpinë e mram të emen. Do më thonë problemi është linija shumë e dëpt, kjo linija është 60 vjetë e qitë në këtu. Me 6 korek bojnë 2 vjetë që më ka kallë shpija mu, edhe 20 antarë tjerë kësajtë si kanë shpijat, ju kanë djekë sanat në për shpi. Se? Për shkak të rrimës, linija dëpt këput hotelat, bën mas edhe për që rrimën shumë edhe orë dhe të kallë ja shpijës teme tash 2 vite. Edhe as nuk ka marrë iniciativë, as keki, ata kedësit, as komuna, as kërkush hiq. Kena bo ankesa, jena hi me zhjëzje me kek, me kedës, kur gjo nuk ka aty hiq, as i sem. Të më thonë vetëm, ne jena metë në këtu anë, në gjyës ka të unë e përpjetë, su kur mas me konë me këtë shratë hiq. Ne jemi prapa metën, të më thonë, ne ka lona qikë tonëve. E kjo është rruga rreth 2 km, e cila gjatë dimrit bëhet shpesher dhe pakalueshme. Kjo rrugë, të është 2 km dhe këtu, ka pat asfaltin më shtru, për shkak intereza partijake, e kanë që asfaltin rrugën cërë të Livadhe. Ku ka bo lezë për një shpi, u shku e kanë jetë 20-30 shpi të jetë shatit në lëqë, për shumë. Sa ju pengon? Kjo në pengon shumë, sidomos dimnit, kur s'mund me kalu kërkush me kjerë, kësaj dhe smuhet dikush, duhet me thirë intervencë me dorë, me qitë, si thujem në me lesë, si në kohët ljusë. Ta shqit, vjesë është pak ma mirë, se është koha tjerë, ne? Kanë orë disa në gjëzimi, kanë bojë jo si vjetë, jo. Ta shqit, ato partitë për në rohën, zdo 2-3 vjetë, për thuja, së po mbajnë, kur kur së po merë iniciativas, u jetë fshati, si fshati mirë ushëm, si në kohët ljusë. Banorët nuk kanë as ujë nga ujësjellësi, vetëm nga puset, ujë i cili nuk guxon të përdoret pa u vluar. S'ka kur kusht ujësjellës. Fshati jonë ka qenë gjysh mas luftë e deri tash hekim keq për ujë, ujë në morim në për puse, në për me ceve që ujë pak të poshë, për duhet apet me vlu ujë që nuk pijet, është i pa pishën. Banorët e fshatit Kotradiq kërkuan nga përfaqësuesit e komunës që t'u rregullojnë këto probleme, ndër të cilat më me prioritet është rregullimi i rrugës, i cili do t'u shkurtojë rrugën edhe për qytetet e tjera, si Deçan, Gjakov e Klin. E tani rreth këtyre problemeve bashkëbisedojmë me drejtorin për punë komunale dhe shërbime publike të komunës së Pejës, Uk Selimaj, që e kemi të ftuar këtu në studio. Uk, mirëmëngjesi dhe mirë se vjen në misionin ton. Mirëmëngjesi, mirë se gjej. I njeni sigurisht problemet që i kanë banorët e fshatit Kotradiq, apo? Po, fshati Kotradiq është njëri nga fshatrat e Lugut të Baronit. Janë disa fshatra që kanë problemet njëta me fshatra tjera të lugjeve tjera që janë në komunën e Pejës. Problemet janë të ngjashme sa i përket kanalizimit, ujësjellësit dhe infrastrukturës rrugore. Problemi, një ndër problemet që u përmend dhe që e pam këtu në televizion, është shtyllat elektrike që është obligim i kjedësit. Me sa jam informuar, ata kanë filluar një projekt për ndërrimin e shtyllave të vjetra me zëvendësimin me shtyllat e reja në betonit. Ku është fillu projekti? Ata kanë projekt në për të gjitha komunat, në shumë pjesë të Pejës, në qytet, dhe në shumë fshatra, vetëm sa janë ndru, janë vendosë linjat e reja, ndërsa fshati Kotradiq pushive që ende s'ka fillu në atë pjesë, besoj që ata me kohën dhe të vendosin. Por ne si komunë,
në një farë mënyrë jemi shëndru si qender e komunikimit me qytetar, qender lidhse me qytetar, qoft me Kecin, qoft me Ujqilsin, qoft me kompani tjera regionale, që përmes tyre të kryen shërbime për qytetarët. Nga kontradiqin e nuk im marë në një kërkes që ta inicojmë dhe të flasim me zyrtarët e Kecit për rregullimin e asaj çështje. Në rast që ata duhet të vinë dhe të kërkojnë, ne mund t'i krijojmë kontakt dhe t'i japim një shtytje që Keci të ndërmerr ndonjë veprim. Sa i përket rrugëve, në vitet e kaluara janë shtruar disa rrugë. Po. Disa rrugë më qendrore. Po, më duket që me Zhavori ishte trajtuar më herët. Po, janë trajtuar më herët. Janë edhe disa rrugë tjera që pushteti i kaluar, por edhe këy tanishmi që jemi ne ende nuk ka arrit që të depërtoj deri në ato pjesë, për shkak se ka shumë rrugë, duhet shumë investime, dhe me kohën që do të depërtojmë. Kjo rrugë më duket se ishte e një rëndësie ndoshta dhe më të madhe. Jo, ndoshta nëse themi si të anashkalon tjera të rregullohet kjo, por ishte rrugë lidhëse e cila po shkurton të rrugën edhe për komunat të tjera, për Deçanin, Klinën, Gjakovën, në fakt duke shumë edhe si rrugë regionale. Nuk i di... Rrugët regionale që e lidhin këto fshatra i ka përfundu Ministria Infrastrukturës vitin 2012, nëse nuk ka bëj. Po, ne bashkëbisedojmë me banorët, ata thashë është kompetencë e komunës, mirë po rëndësia kësaj rrugë ishte shumë e madhe. Po, por rëndësia kësaj rrugë është e madhe se që është e rëndësishme edhe për shumë rrugë tjera. Më thonë, nuk mund ta përcaktojmë cila është më rëndësishme se tjetra, për shkak se i alëtson jetën banorve, i lidh me ofër me qytetin, me shkollat, me ambullantat, me zyrat administrative, me çdo gjë tjetër. Por edhe kjo rrugë për momentin nuk ka projekt për këtë rrugë. Duhet mendojmë tash tutje për këtë rrugë të futet në listën e prioriteteve që do të ketë komuna e Pejesë në të ardhmen. Domethënë, si vjet janë definuar disa rrugë që do të përfundohen, por kjo për momentin nuk është. Por nuk do të thotë që është këtu do të përfundojnë të gjitha rrugët. Do të vazhdohet. Ne si komunë kemi menduar që në përgjithësi investimet kapitale që kanë të bëjnë me infrastrukturën të ketë një shpërndarje regionale të barabartë për së cilin fshat, për së cilin lagje, për së cilin lokalitet. Do të si vjetë në fshatin Kotradiq nuk do të regulot asë gjës? Jo, fshati Kotradiq bashkë me gjitha fshatrat e Lugut Baronit do të është duke vazhdu ndërtimi i ujësilësit. Më thonë, është një vendosje e gypi qëndëror që do t'i furnizoj me ujë këta banor. Këtë përfitim do t'a kënë si vjetë? Kë besojmë që do të përfundoj si vjet i tërë projekti. Se kë projekt ka vazhdu, ka fillu më heret, ndërsa si vjet mund të përfundoj i tëri. Ndërsa rriti sekundar, shpërndarja e ujtë në përlagje në përshtepi, do tjetë një projekt shtes i këti projekti eksistus. Mirë, do të që duhet presjen edhe pak kohë banorët e këti fshati për regullimin e problemeve të tyre, qoftë do të me kanalizimin, me rrugën, po ashtu edhe me shtyllat e vjetra elektrike. Po, shtyllat e vjetra elektrike, unë thashë që mund të adresojmë bashkërisht me ta të Keci, që atyre të inicojnë ose të përshpejtojnë punën që ata kanë me vendosin shtyllat të reja. Më thonë, letë vinë të na përmes neve të bëtë pak presion e Kecin që në një që të vendosin shtyllat të reja. Ndërsa për Ujqilsin, ajo është projekt që nuk mund të ndalit, ajo është duke vazhdu dhe me kohën do të shtrijet rjeti sekundar ku aj uj do të vazhdoj në përshtepit e tyre. Po, po shfrytëzojmë prezencën e juaj, pak më herët patëm një telefonues i cili ishte po ashtu nga komuna e Pejesë dhe bëri pyetje për fshatin Turjak të kësaj komune që kam probleme me rrugë nëse nuk gaboj. Ka diçka që do të regulohet në këta aspekt sa... Edhe fshati Turjak ka përfitu një projekt prej Ministrisë Infrastrukturës vitit e fundit. E më thonë, është një fshat pak ma periferik, ma i largët nga qyteti, por proporcion me numër në banorëve që jetojnë atë fshat, jenë bojë investime. Jenë bojë investime në ndërtimin asaj rrugë që i lidhë me qytetin. Në tarmen mund duhet bën investime edhe në atë pjesë, si që duhet bën edhe në fshatra tjera, që ka shumë nevoj. Është punu shumë në e drejtim, qovë nga ministria, qovë nga komuna, edhe në kalumen, po është problematikë, është e kushtushme përfundimit i gjitha rrugëve. Mirë, nëse s'ke përshtu dhe diçka për fundë?
Ne të falenderojmë që ishit. Jo, deshta çtoj edhe projekti që i kemi edhe për fshatra tjera. Domethënë, nëse flasim për lugën e Baronit, është edhe rruga që i lidh shumë fshatra, projekti i Ministrisë së Infrastrukturës nga fshati Krestovc, që lidh me Qallapekun. Vetë fshati Qallapek vitin e kaluar është asfaltuar një pjesë e rrugës, domethënë komuna ka asfaltuar një pjesë të rrugës që ka të bëjë domethënë me fshatin e lugut të Baronit. Nuk janë të anashkaluara. Ndërsa si vjet, vetë Qallapeku do të gëzoj një investim që do të vijë nga komuna bashkarisht me një projekt zviceranëve, për programi Demos të organizatës Helvetas Zviceriane, që do të rregullohet sheshi i fshatit me gjelbrim, me kubizim dhe me ndryshim. Domethënë, këto investime që ne do të bëjmë do të shpërndahen në për fshatra, në për regjione. Do të ketë barabërsi me aq mundësi, me aq buxhet sa kemi. Sa kapo. Faleminderit edhe një herë për prezencën e juaj. Faleminderit.